Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Ligji për pagat në institucionet kushtetuese u miratua me 95 vota pro, 0 abstenim, 3 kundër dhe 5 që nuk morën pjesë në votim. Kuvendi kaloi të enjtën disa projekt ligje që lidhen me reformën në paga, duke miratuar arritjen e pagave për punonjësit e administratës publike, nga e cili përfitoi 130.000 qytetarë. Parlamenti hapi rrugë sot rritjes së pagave nga të cilat përfitojnë 130.330 punonjës të administratës publike qendrore dhe vendore, një vendim që sipas kryeministrit Rama shënon rritjen historike të pagave në Shqipëri. Ndërkaq, opozita e drejtuar nga Sali Berisha i lexoi ndryshe ligjet që majoranca i lexoi sot në kuvent. Sipas Berishës, këto drafte rrisin në mënyrë të ndjeshme rrogat e zyrtarëve të lartë, ndërsa për administratën rritja është në nivelet e inflacionit. Institucionet pavarura kanë përllogaritur dhe gjetur se ju ndërsa dyfishoni rrogat e zyrtarëve të lartë, de facto rrisni me 1% ose zbrisni me 1%, ose zbrisni me 1% raport me inflacionin, rrogat e mësuesve, rrogat e arsimit para universitar, rrogat e policëve, rrogat e ushtarakëve, përveç gardës e cila rritet me 3-4%. Sipas Berishës, ajo që parlamenti duhet të bëjë dhe buxheti i shtetit i ka mundësi të zhvendosja e një minimumi etik. Me 200 euro, ne çdo pensionist, çdo qytetar në ndihmë ekonomike, çdo papun, secilin e nxirnim nga humnera e varfërisë ekstreme që quhet mirim. Ndërkaq, lideri i majorancës dhe lideri i opozitës Edi Rama dhe Sali Berisha janë përplasur edhe për rezultatin e 14 majit dhe si duhet lexuar vota e qytetarëve. Nuk ka pasur përgjigje më spektakolare nga shqiptarët se sa ajo 14 majit për gjithë. Spektakolare. Farsa elektorale 2014 do hyjë në histori si faqja më e zezë në Europë pas rënjes së perdes hekurt. Pas fitores në 53 bashki të vendit, kryeministri Edi Rama paralajmëron rritjen e energjisë elektrike. Nga fëltorja e kuvendit, Rama tha se me ardhin e verës do të rihapet diskutimi për fashën e energjisë elektrike, duke nënkuptuar rritjen e çmimit që sipas tij deri më tani është mbuluar nga qeveria. Rama u shpreh kundër rritjes së pagave të deputetëve dhe ministrave pa hyrë në fuqi e gjithë paketa e rritjes së pagave. Pas i fitoj zgjidhjet e 14 majit, kryeministri i vendit Edi Rama paralajmëroi hapjen e diskutimit për rritjen e çmimit të energjisë, edhe pse u justifikua se qeveria vijon të mbaj barrën më të madhe financiare në faturat e energjisë. Rama tha se me rritjen e konsumit të energjisë gjatë stinës së verës mund të rritet edhe çmimi i saj. Ka rënë çmimi i energjisë në tregun ndërkombëtar, por nuk është kthyer aty ku ishte. Dhe qeveria ka pasur dhe ka vullnet në plot për të vazhduar të paguaj, ndërkohë që me ardhin e verës, konsumi do të rritet në mënyrë të ndjeshme përsëri dhe ne do duhet të rihapim diskutimin e fashës. Pasi paralajmëroi rishikimin e mundshëm të çmimit të energjisë elektrike, kryeministri mbështeti rritjen e rrogave për nënpunësit e administratës, deputetët dhe ministrat e tij, por shprehu votën kundër për hyrjen më njëherë në fuqi. Prap sot po ju them, jam kundër, unë nuk e votoj këtë pikë. Le të bëri çfarë do, unë vetë nuk e votoj. Për mua paga duhet vendoset sot dhe duhet hyrë në fuqi ditën që bëhet rritja e pagës deri tek më i fundit. Pra nëse mësuesve dhe mjekëve të përgjithshëm dhe shumë të tjerëve ju themi që ju do të merrni sot këtë rritje dhe rritjen tjetër do ta merrni në harkun e vitit dhe paga juaj do të jetë e plot, e rritur dhe ne do të kemi mesataren 900 euro në Shqipëri në mes të vitit arshëm, atëherë për deputetët dhe për ministrat paga duhet rritet, duhet hyrë në fuqi dhe duhet vi në llogaritë e secilit vetëm kur të bërë për gjithë. Ky është qëndrimi. Përpara kësaj, unë mendoj që është e pamoralshme. Në parlament gjithashtu Rama nuk hezitoi t'i kujtonte opozitarëve disfatën dhe arsyet e rezultatit të tyre në zgjedhjet e 14 majit. Më shumë se sa fitoria jon, ajo është disfata absolute e politikës që bartë nga gjithë ju që vini këtu dhe këndoni dokra tue. Pas deklaratës, kryeministri Edi Rama u largua nga salla e kuvendit duke i lënë detyrë të posaçme ministres Spiro Pali për përballjen me opozitën.
Sali Berisha komentoi për herë të parë rikthimin në arenën politike të Lulzim Bashës duke e quajtur vijim të agjentës Edi Ramës, ndërsa në përgjigje Basha u shpreh se Berisha po shpik armiq për të mbuluar dështimin që mbolli duke vendosur interesin e tij mbi atë të demokratëve. Ish kryeministri Sali Berisha ka komentuar rikthimin e pasardhësit të tij në Partinë Demokratike Lulzim Bashës, për cilën shprehet se është vegël në duart e kryesocialistit Rama. Po e përdor Rama si dorë, po lëpër që më trabuaj, mos të gjojku, mos bëj shaka, mos bëj shaka, mos bëj shaka, mos bëj shaka, po ta pjus Ramin, e lejon Rama po jo atë, po që punë kam, po ta pjus Ramin, pëse do më pjus muaj, a i rëtë vegrën duar të Ramës. A i bën që thot Rama, edhe njëherë, mos më pjus një mua për agendin e ti, agendin e ti ja shkuar Rama dhe vetëm Rama, urdo? Basha ku e bëri fushatën? Pa më thuj pak. Jo, jam thuj pak një minutë, jam këtu unë, pa më thoni pak. Ku e bëri fushatën? Zbëri fushatë. Ato i mori, ajo është historia Kalit Timurlengut. Ato i mori Kalit Timurit. E mori e vun logon aty dhe mori logoja. Lavdi logos. Akuzat e Sali Berishës kundrejt Lulzim Bashës e kanë detyruar ish-kreun e Partisë Demokratike Basha që të reagojë. Sipas tij, hadhi i Berishës është tjetër nga halli i qytetarëve. Madje Basha shton se Sali Berisha po shpik armiq vetëm për të fshehur dështimin e tij në zgjedhje. Të kishte sulmuar Ramën ai sa ka sulmuar ata që nuk mendojnë si ai, rezultati nuk do të ishte ky. Po hadhi i Sali Berishës është tjetër nga hallet e qytetarëve. Sot si dje, ai shpik e kërkon armiq për të fshehur dështimin që mbolli, duke vendosur interesin e tij mbi atë të demokratëve, reagoi Basha. Basha u rikthye në qendër të vëmendjes të mërkurën teksa i zhvilloi një takim me të rinj në kryeqytet, ku përcolli disa mesazhe që sipas tij janë etike për të shpëtuar opozitën, por edhe vendin. Vijimet e tjera informacione me banderolën mos u ngopshi, disa qytetarë protestuan të njëjtën para kuvendit për të kundërshtuar rritjen e pagës së deputetëve, projekt ligji i cili pritet të miratohet në kuvend. Kryetari i kësaj lëvizje Arlin Çorri tha në fjalën e tij se rroga e një deputeti do të rritet sa 39 pensione minimale në vend. Mbështetës televizjes Bashkë të drejtuar nga Arlin Çorri protestuan jashtë ambienteve të kuvendit në kohën kur deputetët dhe ministrat ishin drejtuar për në sallën e kuvendit, ku në rend të ditës ishte rritja e pagave. Prerje 10.000 lekë u hodhën nga aktivistët televizjes Bashkë në shenjë proteste kundër dyfishimit të rrogës së parlamentarëve, që u shkon sipas propozimit në 3 milion lekë. Ata akuzuan deputetët se teksa arrisin pagat e tyre po varfërojnë qytetarët. Ne jemi mësuar që në kryet institucioneve të ketë njerëz thellësisht ignorant edhe thellësisht halabak. Njerëz që në një shoqëri drejt nuk e di a do gjenin dot punë apo jo, ose me shumë gjasë do përfundoni në burg për delinkuencë. Në Shqipëri, deputeti mesatar, përveç se është ignorant, është edhe bjerra ditës. Nuk bën asgjë nga mëngjesi deri në darkë. Thjesht 2 muaj para zgjedhjeve, ingranohet aty në atë lagjen e vet edhe fillon. Ku me premtime, ku me kërcnime, ku me blerje vote, ku me shitje vende pune, të siguroj vota. Pak populli jon ka qenë bujar, kur nuk i ka kërkuar llogari se sa e ka rrogën, por ata kur nuk kanë jetuar vetëm me rrogën e popullit. Kur nuk kanë jetuar me rrogën e popullit dhe përsëri kërkojnë të zhvasin edhe qindarkat e fundit duke i rritur rrogën vetës. Po një muaj fushatën elektorale, këta nga një ramë, Rama ka premtuar se do t'i rrisë pagat për punëtorët, pensionet për pensionistët e varfër, rrogat për impunësit e shtetit. Po shohim se as 2 ditë pas i talën një muaj me popullin, vetëm sa i kanë rritë rrogat një e tjetrit. Deputetët me rrogat më të shtreta, në vendin më të varfër të Europës. Arbena Meta ishte një prej deputetëve që aktivistët i pre në rrugën, por nuk refuzoi komunikimin. Ish zëvëndës kryeministri tha se do të votoj rritjen e pagës, por duke saksuar se këtë do të mbështes. Si pas propozimit të Komisionit të Ligjeve dhe Miratimit, në atët e ekonomisë deputetëve ju rritet paga nga 157.000 lek në 310.000 lek.
Fredi Beliri dhe Pandeliku Kavishi ankimojnë vendimin e shkallës së parë të gjykatës së posaçme që i lanë në burg me akuzën e korrupsionit aktiv në zgjedhje e kryer në bashkëpunim. Beliri kërkon pushimin e çështjes me pretendimin se nuk ka asnjë provë që ta përfshinë veprën penale për të cilën akuzohet. Qëndrimi në burg i Fredi Belerit me akuzën për blerje të votës nuk ka ndikuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Këtë tenjte Ilirian Celibashi dha mandatin për kryetar të bashkisë së Imarës. Vendimi nuk u mbroi dhe as u kundërshtua nga përfaqësuesit politik. Po në të njëjtën ditë, Fredi Beleri dhe i ndaluari tjetër, Pandeliku Kavishi, kanë paraqitur ankimimin me apel duke kërkuar daljen nga qelia, ku qëndrojnë prej datës së 12 maj. Beleri kërkon pushimin e çështjes me pretendimin se nuk ka asnjë provë që ta përfshijë në veprën penale për të cilën akuzohet. Ndërkohë, Kokavishi kërkoi apelit posaçëm mas më të butë se arrest në burg me pretendimin se situata e tij shëndetësore i rrezikon jetën në izolim. Prokuroria pretendon se ka prova që implikojnë Belerin në blerjen e votave në Himar. Sipas dosjes hetimore, ka qenë një agent i infiltruar që natën e 12 maj ka biseduar me të për të marrë 400.000 lekë kundrejt 8 votave. SPA ka dërguar një kërkesë për ekstradim në gjykat ku kërkohen nga drejtësia greke që të transferojnë në Shqipëri Laerta Xhiun. E njëjta kërkesë për ekstradim është dërguar nga Prokuroria e Korçës për Firdevs Berberin, 22 vjeçari i cili u arrestua në Janin të Greqisë. Kjo pasi Berberi ka një proces të hapur pranë gjykatës së Korçës, ku akuzohet për vrasje me dashje e mbetur në tentativë. SPA ka dërguar një kërkesë për ekstradimin në gjykat ku kërkon nga drejtësia greke që të transferojë në Shqipëri Laert Haxhiun, njëri ky i dënuar me 18 vite heshtje lirie dhe hetuar në masën e sigurisë, arrest në burg, si i dyshuar për vrasjen e Zamir Latifit dhe Jurgen Hoxhës. Haxhiun ndaluaj gjatë një ndjekje që i bëri policia Janinës në automjetin tip BMW X6, duke arrestuar personin shumë të kërkuar, fshihej në Greqi me dokumente false, duke përdorur emrin Georgian Mikis Askalidis. Njëta kërkesë për ekstradim është dërguar nga Prokuroria e Korçës për Firdevs Berberi, 22 vjeç, i cili u arrestua në Janin të Greqisë. Kjo pasi Berberi ka një proces të hapur pranë gjykatës së Korçës, ku akuzohet për vrasje me dashje, mbetur në tentativë ndaj Johan Muçllarit dhe mbajtje pa leje e armëve të zjarrit, prishje qetësisë publike. Berberi është djali i Ilir Berberit ose siç njihet ndryshe në Pogradec me Novkën Liri i Rushkës, person ky me precedent penal, i implikuar në ngjarjen e goditjes së hotelit Voloreka në gusht të vitit të 2020. Prokuroria e Korçës kërkon nga autoritetet helene që Firdevs Berberi të transferohet drejt Shqipërisë, ku do i nënshtrohet procesit gjyqësor. Ndërsa ka vijuar më tej me djegjen e makinës së Muçullarit, ngjarje kjo për cilën është arrestuar dhe dënuar Mariglen Topuzi. Ngjarja kriminale u intensifikua në muajin gusht 2020, ku në datat 1 dhe 8 gusht është sulmuar me 85 plumba hoteli Voloreka në Drilon, që është në pronësi të jetmirë Muçullarit, babait të Joanit. Dy rusët Mikhail Zorin dhe Svetlana Timofiva, si dhe Ukraina si Fedi Salpatov, të cilët sulmuan me spray kimik dy ushtarët shqiptar në uzinën e armëve në qytetin e Gramshit, si dhe fotografuan objektin ushtarak, janë lënë të lirë nga gjykata 9 muaj pas arrestimit. Gjykata e Elbasanit ka liruar dy rusët Svetlana Timofeva dhe Mikhail Zorin, si dhe ukrainësin Fedir Alpatov nga burgu për shkak të afateve hetimore. Sipas burimeve në gjykatën e Elbasanit bëhet me dije se Timofeva dhe Alpatov do të qëndrojnë në masën e detyrim paraqitjes, ndërsa Zorini është lënë arrest shtëpie dhe kjo masë do të jetë në fuqi deri në mbylljen e hetimeve. Dy rusët ju është bllokuar pasaporta në mënyrë që të mos dalin nga vendi. Kujtojmë se fund gushtin e vitit të shkuar, Svetlana Valerneva Timofeva bashkë me Mikhail Zorinin dhe Fedis Alpatov tentuan të hynë në ushtarakën ushtarake në Gramsh, por në momentin që u pikasën nga ushtarët që ruanin objektin, ata tentuan që ta ratiseshin. Në një moment konfrontimi mes tyre dhe dy rojeve ushtarake të objektit, ata hodhën spraj djegës ndaj tyre duke i verbuar për një periudhë të shkurtër kohe. Ndërkohë që më njëherë pas arrestimit dhe ngritjes së akuzave për spionazh, atyre është caktuar masa e arrestit me burg, masa lënë në fuqi edhe nga apeli i Durrësit. Hetimet për aktivitetin e tyre janë shtyrë vazhdimisht nga Prokuroria e Elbasanit në pritje për të çuar çështjen për gjykim. Gjithashtu, pas arrestimit, Rusia sodhi një letër porosi në vendin tonë ku kërkon të ekstradimin e ruses Svetlana Timofeva, pasi akuzonin për marrje palishme informacionit që përbën sekret shtetëror, por e reja kërkoi azil politik, duke thënë se ka dal hapur kundër presidentit rus Vladimir Putin dhe për këtë arsye mund t'i rrezikohet jeta. Më pas, gjykata e Elbasanit vendosi që Timofeva të mos ekstradohet në Rusi me argumentin se i rrezikohet jeta.
Me urdhër të prokurorisë së posaçme antikorrupsione janë arrestuar 8 persona dhe janë shpallur në kërkim 5 të tjerë. Në kuadër të hetimeve po operacionin anti-kanabis të nisur 3 vite më parë në zonat e Tiranës, Durrësit dhe Fushkrujës, ku u zbuluan rrënjë kanabis dhe u sekuestruan 145.5 kg të lëndës narkotika. Një hetim 3 vjeçar i Spakut është finalizuar me arrestimin e 8 personave dhe shpallin në kërkim të 5 të tjerëve të dyshuar si një grup i strukturuar kriminal në kultivimin e lëndëve narkotike. Hetimi ka provuar se personat në hetim pjesë e dy grupeve kriminale janë përfshirë në aktivitetin kriminal të kultivimit të lëndëve narkotike, me qëllim hedhjen më pas në treg të saj duke filluar nga viti 2020 në vijim. Kultivimi i bimëve narkotike është kryer në njësinë administrative të Cullit të Bashkisë Kruj, Fshatrat, Noj, Shkret, Ranc, Bruzmal, Bruzal, në sipërfaqe toka shpyll kryesisht në pronat shtet, zonë kufitare me njëra tjetrën. Për kujdesin dhe ruajtjen e bimëve narkotike, personat e dyshuar kanë punësuar punëtor dhe kanë ngritur sisteme vaditje, më pas lënda narkotike është grumbulluar dhe përpunuar në vendet posaçme me qëllim hedhje në treg të saj. Grupet kriminale janë ndihmuar dhe favorizuar me disa punojës të strukturave të policisë dhe ato të administratës vendore Kruj. Gjatë hetimit janë identifikuar dhe më pas kontrolluar zonat e kultivuara me bimë narkotike, ku dhe janë gjetur dhe asgjësuar mijëra bimë narkotike të mbjella në parcela të ndryshme dhe sasi të ndryshme. Në lidhje me këtë janë sekuestruar mostra të këtyre bimëve dhe ekspertuar. Nga ky ekspertim ka rezultuar se bimët e sekuestruara janë të llojit cannabis sativa, po kështu gjatë kontrollit të ushtruar vetëm në njërën vend grumbullimit të lëndës narkotike është sekuestruar ndër të tjera dhe sasia prej 145.5 kg cannabis sativa e paketuar në mënyrë të posaçme dhe e gatshme për tregtim. Teksa mira burra shqiptar janë emigrant në Angli, gratë dhe vajzat në Bajramcor duhet që të dalin vetë. Gazeta Financial Times shkruan se kanë krijuar atë që ju mungon njerëzve të tyre, një jetë sociale pak të ardhurë dhe shpresë. E ndërsa burrat emigrojnë, gratë përqafojnë liri të reja, shkruan Financial Times në një artikull. Nga 12.310 emigrantë shqiptarë që shkuan në Britaninë e Madhe vitin e kaluar me varka shumica dërmuese ishin burra nga ky rajon malor. Ky eksod po transformon jetën e grave dhe nënave që lan pas. Në dyqanin e Bajramcurit, gratë mblidhen për të prodhuar rroba dhe stolita indura me dorë, për të bërë recelëra me fruta pylli dhe për të vizatuar hartat hiding, për të shitur vendasve dhe vizitorve. Duke mbajtur zjarrin e shtëpisë së ndezur, ata kanë krijuar pikërisht atë që u mungonte njerëzve të tyre, një jetë sociale, një burim të ardhurash dhe shpresë. Shpesh burrat nuk kthejnë para për shumë vite, sepse u kanë borxhe trafikantëve të qenieve njerëzore ose nuk u mund të bëjnë mjaftueshëm para duke bërë punë fizike. Gratë që mbeten këtu në fakt do duhet të jetojnë. Për çdo histori suksesi, ka ende gra që janë të urritura, që bëhen viktima të skllavërisë moderne ose që duhet paguajnë borxhe për një djalë që mori një varkë për në Londër. Megjithatë, ka disa anë pozitive. Nënat që presin ndjenjtë e tyre tani kanë më shumë gjasa të përqendrohen në studimin e vajzave të tyre. Në vitin 2021, 71% e të regjistruarve në universitetin në Shqipëri ishin gra, nga 58% të një dekade më parë. Ndërkohë, pjesëmarrja e meshkujve në fuqin punëtore ka rënë në mënyrë të vazhdueshme gjatë 30 viteve të fundit, shkruan ndër të tjera Financial Times. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 9 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 27 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare, 1 deri në 10 metër për sekond në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime 4 deri në 5 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 16 deri 27 gradë Celsius, Kukës 9 deri 13 gradë Celsius, Peshkopi 14 deri 22 gradë Celsius, Tiranë 16 deri 26 gradë Celsius,
Durrës 17 deri 22 gradë Celsius, Kavaj 18 deri 22 gradë Celsius, Elbasan 16 deri 25 gradë Celsius, Berat 15 deri 24 gradë Celsius, Korç 9 deri 16 gradë Celsius, Vlorë 17 deri 22 gradë Celsius, Gjirokastër 13 deri 21 gradë Celsius, Sarandë 15 deri 21 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 12 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 21 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovic 12 deri 21 gradë Celsius, Podujev 12 deri 19 gradë Celsius, Skënderaj 12 deri 21 gradë Celsius, Pej 13 deri 19 gradë Celsius, Prishtin 12 deri 19 gradë Celsius, Gjakov 13 deri 19 gradë Celsius, Malishev 13 deri 20 gradë Celsius, Gjilan 12 deri 19 gradë Celsius, Ferizaj 12 deri 18 gradë Celsius, Kaçanik 12 deri 17 gradë Celsius, Prizren 13 deri 17 gradë Celsius. Të nderuar televizionistë të Drita Televizion, kjo është gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin e radhës. Deri atëherë, mirë takofshëm.